<gretas> Sier, se të regaj, ka ka mërë këmbim. Po kërën, njëjta, e njëta mëndësi që po fitohet pavarësi de facto. Do të thëtë, po. Po bohet një përfacim He në organizata rërërn, mjë, rajonale. Njëf de facto. Po përfshihen në jetën institucionale të sërve në Kosovë. Pra, kemi pas gjedje komunale, kemi pas integrim në strukturat të drejtsiz dhe të policis, dhe është menduar që po këthejhet sovraniteti me këtë lajkë like kompromisi, <laughs> duke ju jepë të drejtat, pra, që janë shumë ma pak se kjo zajednica e 2023-ës. Pra, aty është në bërë ligjit e Kosovës, si pas ligjit për organizatora jo qeveritare, por atë ka qenë oje që, sot e kjo zajednicë. Për sëri sot, do të thotë, po shkojmë edhe ma largë, duke me ndu që po fitojmë uh, njohjet de facto. Njohjet de facto është ma shumë një farlaj,

pa vazhdoj kush kush është kryeminist. Por jo kjo fat. Jo jo kjo, ka, nuk ka nuk thash se si nuk e bën Kurti, thash nuk e bën kët vetë. Jo kët nuk besoj se e bën. Nuk jo kët, nuk jo Kurti, po nuk ka kryeminist shqiptar që e bën kët. Unë mendoj çik, duhet të më pëlqeu tri kushte, nëse një kryeminist shqiptar është i vedisëm se qka përën në shkërun, du më plëcu tri kushte. E para është më largu e drejta e vetës së komitetit sërë për ndryshimet kushtetusi. Kjo është jetike. Kjo është me e keqës e kjo. E dyta, du më largu vendet e rezervuara për sërbet, sepse pjapëm shumë drejta. Dhe e treta... Nuk është të pak të në tukej u diskutu kjo për që përdo më du të më plësu të kushtimi një male, vështë vësh të apërfundoj. E treta, që është merën si shme sekretirat, është njohja formale ligjore, që që ka thot e drejta ndërkontare. Njohja dhe jure nën kupton njohja formale zyrtare ligjore të egzistentës një shteti, subjekt i së drejtës ndërkontare. Dhe e dyta, thot njohja dhe jure vendosë mardhenje të plota diplomatike, shtetit njës, një qëverin e të njohër si autoritetin legjitim të si pas drejtës ndërkomtare. Pra kjo është një oja dhe juro, që pa thomë ne. Po ajo është formalizohet, shkruhet, dhe Serbia do të lagu Sebab... Kosovën nga kushtetuta, se smurët me të një obdryshe. Kjo është esenca. Për ta ja, po thomë, këto tri kushtë e nëse nuk plëtsohën, që vazhdo asosionit që e bëjmë, është humbje për Kosovën.